Përfaqësuesja kuqezi fillon zyrtarisht këtë të ngrumbullimin me të gjithë lojtarët, pasi një pjesë e tyre kanë zhvilluar ndeshjet me klubet ditën e diel dhe mëngjesin e sahanës janë nisur për në Barcelonë ku është grumbulluar skuadra përfaqësuese e Shqipërisë. Ende pa u bërë një analizë plotë e gjendjes së lojtarëve, janë larguar dy prej tyre. Mbrojtësi i cili aktivizohet në kampionatin grek me PAOK-un Enea Mihai, i cili ka rezultuar pozitiv me COVID-19, e cili dhe është karantinuar, e do të humbasë dy ndeshjet miqësore me Spanjën dhe Gjeorgjinë. Ndërkohë simptoma virozash ka shfaqur edhe me sfushori embullit Nedim Bajrami, i cili gjithashtu do të humbasë këto dy ndeshje. Në këtë kushte trajneri Edi Rea ka vendosur të thrasë në kombëtar mbrojtësin Erdi Prenga, i cili po paraqitet mirë në këtë sezon me skuadrën e Kizvardas në Hungari dhe me sfushorin Endre Çekiçi. Për Prengin është një rikthim pasi është grumbulluar edhe më parë me kombëtaren A, ndërsa ka qenë pjesë e kombëtares U21 në të shkuarën. Ndërkohë Çekiçi ka qenë rregullisht pjesë e kombëtares në ndeshjet e fundit. Sipas programit pasdites sotme do të zhvillohet seanca e parë servitore në Spanjë për të parë gjendjen e të gjithë lojtarëve të grumbulluar, nëse do të ketë nevojë apo jo për rishikim. Ndeshja me Spanjën do të luhet në stadiumin e Spanjolit më 26 mars, ndërkohë ajo me Gjeorgjinë më 29 mars në Tiranë.